E dyta, lidhjet e mia me këtë vend janë shumë të forta. Në kuptimin patriotik të fjalës, sepse të dyja familjet e mia, dhe nga nëna dhe nga baba, kanë derdhur gjatë, në kuptimin kanë luftu për lirinë e këtij vendi. Dhe e du shumë këtë vend. Ne jemi popull shumë i bukur, me 1000 probleme, pa diskutim, të keq politikës më tepër sa problemet tona të brendshme që reflektojnë edhe nga ana sociale. Por jemi popull me temperament shumë të fortë, shumë të lartë. Jemi popull i bukur, ne gjakosemi, ngërthehemi brenda vetes, orë nga njëherë vritemi dhe për parkim, po në fund fare kemi temperaturën e trupit 37, jo 31. Nëse ne do dim të hapim sytë si komb, do dim të vendosim qartë për politikën që na përfaqëson ne, të vendosim drejt, ne kemi për test shumë përpara, sepse shqiptari është egoist si natyrë, në kuptimin e mirë të fjalës egoist. Shqiptari do të eci përpara, shikoj jashtë. Janë bërë biznesmen vetëm se kanë ca rregulla loje të cilët ata i zbatojnë mirë dhe ka demokraci, ka liberalizëm jashtë. Këtu është politika që preson gjithkohës me qytetarin. Dhe normalisht gjithë ky presion i madh ndikon nga pikpamja qoftë mendore, qoftë psikologjike, qoftë shpirtërore, qoftë sociale, dhe ato pastaj shpërfaqen në gjithë këtë tallavat të madh që është kthyer tani. Pra, çfarë dua të them? Jemi një popull që i kemi mbijetuar historisë. Jemi një nga kulturat më të vjetra në botë. Do të thënë, nuk ka pas greqit jashtë, ka pas shqiptar. Ne kemi një... Shiko, që nga koha e Trojës? Që ndodhi në Trojë? Në Trojë u vranë me njëri tjetrin. Ishin kushurin gjithë. Ishin kushurin, flisin Shqip gjithë. Edhe ata dhe këta. Pra, ne kemi një të keqet madhe. Jemi popull një qik vesh shkatrus. Jemi çajmë shumë kollaj me njëri tjetrin. Munguar gjithë një uniteti, një uniteti madh me gjithë. Gjithë përshëm, britanikët e kanë shumë të fortë. Unitetin, Gjermanët e kanë shumë fort si komb, ne përçajmë kollaj. Edhe Roma që u themelua kryesisht nga dhe themelimin e Romës së Madhe, shqiptarët kanë qenë shumë determinus, etruskët që ishin Etruria, Toskana, Toskët. Qoftë edhe Romuli që ishte shumë nga perandorët, shumë nga perandorët, 13 perandorë kanë qenë ilirik. Edhe aty u vra Romuli me Remin, dy vëllezërit Binjak, jo Binjak, vëllezër, dhe në fund fare Italia ka pas ose Roma ka pas gjithmonë luftra civile. Ka pas shumë luftra civile me njërat, brenda për brenda. Pra kemi këtë të keqet madhe që nuk po e kuptojmë dot efektin ton si komb, që të mos përçajemi. Sepse përçajemi. Ti shikoj, shoqëria shqiptare sot është totalisht e përçarë.